shenëtori i ditës. Më dhjetë të këti muaj festojmë, kujtimin e dëshmorit kodratin nga korithi bashkë me nëzënsit e ti, emrat e tyre janë, anekti Pavli Dionisi, Kriski dhe i Qipriani, të cilët të mbaruan njëtën e tyre në vitin 259. Kujtimin e dëshmojt Markiani, kujtimin e oshënares Anastasia ose Patrike, e cilë au quajt Anastasia dhe jetoj në një Manastir Sibur në Aleksandri në shekullin e gjasht. Gjithashtu festojmë dhe kujtimin e dëshmojt e rimi Kaili i Mavrudis nga fshati Granica i Vritanis në Greqi i cilë u martirizua në Selanik në vitin 1524. Me ndërmetimet e shenjtorove të tu, o Krisht përëndi, më shirona dhe shpëtona, amin. parë e për andorizë Bizantine në kone Justiniani të parë, shkëllqente me dhuntinë dhe virtytet e saj. Enderonin pra të gjithë bile dhe për andori që zgjoj të e në mbretë reshës të odhora. Atera jo, la stare të pasur dhe fisnik, mori pjesën e pasurisë saj dhe duke përdoru këtë rasë si shkak për të shpëtuar shpirtin e saj, por edhe për të qetsuar për ikun Aleksandri, si pas një burimi tjetër në Aleksandri e internoj Theodora. Ati asketizon të në manastirin që nërtoj i cili u quajt manastiri i Patricias. Por, në bas së Theodorës, Justiniani dërgoj të akërkonin dhe të gjenin. Në kërkimet bashkëpunoj dhe kryepiskopi Aleksandris, por o shënarja kishte ikur natën në skitin e Ava Danilit, i cili e veshi me roba buri dhe ja, ndëroj emrin në Anastasë i caktoj gjithashtu të mbyllën në një shpjet të largët dhe të mos dilte vetë jashtë, dhe as të mos fute të tjerë brenda. I ngarkoj vetëm njërit prej bindës të ti që ti linte jashtë shpjelës gjirat më të domosdoshme për të rrotur. Dhe Anastase e unuku jetoj i mbyllur 28 vitë. Kush mund të amarë me mend pra durimin e saj gjatë kryesit e gjithë ushtrimeve bashkë dhe për më tepër në një shkallë shumë më të lartë kush mund të amarë me mend gjithashtu luftën e demonve që do t'i kujtonin të gjitha knajësit sensuale dhe nderet e gratës saj, durimin dhe luft mbi 28 vit. Para një ufjetin e saj dhe la në hyre të strofkës, një kjuramide në të cilën shkruante që të vinë të avaj me vegla për të gërmuar varen e saj. Por, edhe Danili pa një vizion në lidhje me këtë gjë, të dy murgjit e gjetën shrejtoren me temperaturë dhe kërkuan duke qarë bekimin e saj. Jerondi e rondi kungoj dhe ëngjit të cilët i shikhte me sy, e morë në dorëzim shpirtin e saj. Gjatë varimit, vëllaj vurire rasësisht për katsin seksualit e saj, atër i suprizuar dhe gjoj avan të zbulon të historin e saj të vërtet. të gjuat shenjtori i ditës